Krimi që tronditi Velipojën mbrëmjen e së hënës me dy persona të vrarë dhe një tjetër të plagosur, nuk ishte një rrufe në qiell të hapur si për viktimat dhe autorët e dyshuar, ashtu edhe për policinë e Shkodrës. Faktet e zbardhura orë pasore pas këtij krimi të dyfisht tregojnë se vëllezrit Eduard dhe Gzim Froku, pronar të një hoteli në Velipojë, ishin në konflikt me njërin nga viktimat, Ersilt Ishmin, që në datën 28 qershor të këtij viti, kohë në të cilën Ishmi ka patur një konflikt me armë në restorantin e vëllezërve Froku dhe ku kishte tentuar të godasë me armë kuzhinierin e restorantit. Pas këtij momenti, pronarët e hotelit kishin denoncuar Ersilt Ishmin, i cili u arrestua nga policia në datën 17 korrik, fakt të cilin e ka pohuar pas kësaj ngjarje edhe drejtori i policisë së qarkut të Shkodrës. Shkak i këtij konflikti ka qenë debat mes këtyre dy viktimave dhe vëllezërve Eduard dhe Gzim Froku, pronar të hotel Holiday. Ngjarja ka zanafillën që në datë 28 qershor të këtij viti, ku në ambientet e hotel Holiday ka pasur një debat mes kamarierit dhe kuzhinierit të këtij hoteli. Si rezultati i këtij debati, në 14/7/2024, shërbimet e drejtorisë vendore të policisë Shkodër kanë bërë të mundur ndalimin e shtetësit Ersilt Ishmi. Por pas arrestimit, Ersilt Ishmi lirohet nga gjykata e Shkodrës me masën e sigurisë arrest shtëpie. Dhe me shumë gjas, në thyrje të kësaj mase, ai ka shkuar mbrëmjen e së hënës sërish pranë hotelit të vëllezërve Froku, së bashku me kunatin e tij, Ersilt Hoxha, për të sqaruar me vëllezrit Froku. Në këtë linjë është edhe dëshmia xhaxhait të vëllezërve në një prononcim për mediat. Kanë pasur një konflikt. Edhe e ka marrë shteti, e kanë çu për 3-4 ditë. Shteti s'ka bë mirë se e kanë çu. Policia ka bë punën e vetë, ka çu atje. Ai prokuror e gjykatë që i ka lëshu, nuk ka bon hiq mirë, as për ne, as për familjen e tyne, rrezik për ne, rrezik për familjen e tyne, rrezik për shtetin. Dëshmitarën të vendngjarjes janë shprehur se përpara se të përdorish në armët e zjarrit, mes vëllezërve Froku dhe viktimave ka patur përleshje fizike. Sa kaq policia e Shkodrës ka arrestuar dy punonjës të hotelit që administronin vëllezërit Froku, si të dyshuar të implikuar në konfliktin fizik për para se të ndodhin vrasjet, ndërsa vëllezrit Eduard dhe Gëzim Froku janë shpalur në kërkim. Në kuadrë të hetimeve për këtë ngjarje, pritet të verifikohen edhe veprimet e prokurorisë, si dhe vendimi gjukatës së Shkodrës për masën arresit shtëpiak të dhënë për një nga viktimat.